Policia italiane ka shkatruar një rjetë kriminal të trafiku të drogës. Në një operacion të zhvilluar në orët e para të mëngjesit të sëpremtes, policia italiane ka arrestuar 32 persona me styre dhe shqiptar, si dhe ka sekwestruar 157 kg drogë të lojt, kokain dhe kanabis. Mediat italiane raportojnë se droga vinde nga Shqipëria, Spanja dhe Holanda. Sasi e drogës i si pas policis do të kapte në treg vlerën e 6 milion eurove. Hetimet për këto operacion të mathë të policis italiane, ka nisur nga Prokuroria Bergamos në muajt e partë të vitit 2017 ndaj dy vëlezërve shqiptar që jetoni në Regjo Emilia. Nga përgjimet telefonike të tyre, jetimet zbuluan edhe pjesën tjetër të grupit të shqiptarve të cilët mereshin me organizimin e trafiku të drogës. Nga takimet e organizuarat të shqiptarve me trafikantët e tjerë në Bergamo, policia arritit të zbuloj pritësit e drogës, nërko që nga ana tjetër ka identifikuar edhe grupin tjetër të trafikantëve në Bresha që merej me importin e kokainës.